Turizmi, si që dini të gjithë, kontribuan djeshëm në rritjen ekonomike të shtetit. Sot, turizmi si industri globale krijon apo gjeneron vende të shumta të punës dhe të ardhura për qytetarët tonë. Kultura është një aspekt thelbësor i turizmit. Turizmi kulturor mund të ndihmojë në ruajtjen dhe promovimin e traditave dhe trashëgimisë sonë. Ky panajër sigurisht se ka mbledhur veprimtari të ndryshme që nga operatorët turistik, hoteleve, restorantet, bujtinat, prodhuesit e ndryshëm, shoqatat e turizmit, institucionet publike, por edhe komunat. Pozita geografike e Kosovës krijon një mundësi të jashtëzakonshme për turistët, të cilët do të mund të vizitojnë krahas Kosovës edhe shtetet fqinje me lehtësi dhe brenda një kohe të shkurtër. Kosova nuk është më pak e bukur se sa vendet e shumta që ne i vizitojmë. Në fakt, ka bukuri të jashtëzakonshme. Mjafton që ato ti mbrojmë me çdo kusht, e mbi të gjitha ti promovojmë si shtet. Ne duhet të synojmë që Kosovën ta bëjmë pjesë të paketave turistike të Evropës, jo vetëm të Ballkanit. Kemi arrit që më në fund edhe Kosova të ketë një panajër të përmasave të tilla, siç e përmend mbi 200 kompani të gjitha të turizmit dhe qëllimi kryesor i joni është që të bëjmë promovimin e turizmit Kosovës, të bëjmë promovimin e vlerave tona, kulturës tonë, traditës tonë, por mendoj që kemi bërë një përparim të jashtëzakonshëm dhe kështu duhet vazhdojmë me qëllim që të kemi një rritje të numrit të vizitorve që ta vizitojnë Kosovë dhe kjo arrijet falë bashkëpunimit të cilin ne duhet të kemë jo vetëm si komunitet, por së bashku me gjitha institucionet, por edhe më parter ndërkombëtar të cilat janë të arsyeshëm dhe duhet jenë këtu, me qëllim që Kosova të përfshihet së më shumë në paketat ballkanike dhe kështu të kemi së më shumë grupe vizitorësh. Unë nuk dua ta zash shumë për shkak se kemi shumë fjalime. Prezenca juaj nuk na nderoj vetëm ne, nuk e nderoj vetëm Unionin e Turizmit të Kosovës, i nderoj të gjitha këto biznese mbi 200 kompani nga 10 shteti që i kemi këtu. Andaj ju falenderoj shumë për prezencën juaj. Jemi të nderuar që po e hapim këtë panajër pikërisht këtu në qytetin tonë, në Prishtinë. Qyteti ynë është i nderuar me mirëprit një të bim kaq madhështor të profesionistëve të turizmit dhe shpresojmë se ky panajër do të shërbej si mundësi që të eksploroni më të mirën që ofrojnë vendi ynë me pjesëmarrjen e mbi 200 kompanive turistike nga 10 vende evropiane. Jemi të bindur se kjo ngjarje e madhe e turizmit do të shfaqë më të mirën e asaj që Kosova dhe vendet tona fqinje ka për me ofru në aspektin e kulturës, në aspektin e historisë, e po ashtu edhe në aspektin e të bukurive tona të mrekullueshme natyrore që i kemi. Fokusi primar i panajirit është promovimi i turizmit të Kosovës. Dua me përmend që fokusi primar po ashtu edhe i kryeqytetit është që ngritja e kapacitetit të turizmit, pra Kosova po përparon kryeqyteti gjithmonë ka tentativa që t'i pri, pra e ka për detyrë që t'i pri këti përparimi. Turizm predstavlja jedan od glavnih pokretača privrednog rasta i razvoja naše države i on ima veliki potencijal da stvori nova radna mesta, poveća izvoz i podstakne razvoj infrastrukture. Zato smo mi, kao vlada, odlučili da uložimo značajne napore u celokupnu ovu oblast. Jedan od naših najznačajnijih prioriteta